për njerëzin këndoi e për vete mbajti zi. Nën kujdesin e ish kryeministit Sali Berisha është përkujtuar poeti Avzinela në 35 vjetorin e ekzekutimit të tij në Kukës. Bashkëshorti ai të ndjerit kujtoi momentet e vështira të ndarjes së tij nga jeta, ndërsa e konsideron të padrejtë që ekzekutorët e para viteve 90 nuk morën ndëshkimin e merituar për krimet e kryera. Edhe 35 vite sot jam të jetuar vetmi. Asnjë ndihmë nuk kemi nga askujt. Shteti jon nuk hap derën, nuk na pranon, ne të burgosurve politik të përndjekurve nuk na duan ato. Neve kemi dam kën e zes, mund bau. Të pranishmit kujtuan se gjatë sistemit diktatorial janë vrarë me dhe pa gjyq shumë shqiptarë që aspironin lirin dhe demokracin. Ata vlerësuan kurajon për mes e cilës ata ju kundërvun diktaturës. Kostumi poetit, vetëm i poetit i rrë shumë ngusht Avzinelës. Ai para se të ishte poet, ai ishte një kundërshtar i pa kompromis i regjimit. Avzinela, kur them se i kishte i të gjitha cilësit morale, dhe më shumë se morale, për të qenë sot një simbol, kam parasysh fakt që ai ishte mësues. Qenja mësues e bën atë fillimisht një figurë shumë të rëndësishme për ta kuptuar të sotmë dhe për ta ngritur të nesërmen. Të pranishmit vlerësuan Nelën si simbol të mendimit intelektual dhe të fuqisë së poezisë.